Edita, falemnder shumë për 1000 views që ka dhënë te videoja. Ajo ka qenë një video shkurt, por un kam nxjerr shumë video tjera. A shkja videoja këtu dhe mos harroni me bëj like edhe subscribe, se do dalin shumë video, kanë dalë shkurta, kanë dalë me këtë hall dhe me shumë. Do dalin update shumë shpejt.